أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه Allahun xhalla shana falendrojm për ti ndihmë dhe falë kërkojm atë që udhëzon i madhi Allah nuk ka kush e shtërmon dhe atë që e shtërmon i madhi Allah nuk ka kush e drejton salavatet, selamet, përshëndetjet tona ja dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam familjes së tij të ngushtë, shokëve të tij fisnik dhe trima dhe mbi ata musliman të cilët e ndjekin dhe kanë me ndjek dhe do ta ndjekin këtë rrugë deri ditën e gjykimit. Fillimisht e falendrojmë hoxhën e juve, Eminin, i cili na ka bëu ftesë që të vim këtu më njoftu me juve, me kallëzu disa fjalë të Allahut, disa fjalë të pejgamberit alayhi salatu wassalam, se ky Islam neve na mëson dhe na kallëzon, siç thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai cili nuk din të falendron njerëzit, nuk din ta falendron as Allahun xhalla shanu. Andaj ne falendrojmë Eminin, hoxhën e juaj, i cili në ka bëu ftesë që jemi me ju disa minuta, ta kalojmë këtë natë me ju, duke i përmend disa fjalë të Allahut dhe disa fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e padyshim se këto mexhlise, këto tubime, të cilët janë sikurse ky lloj tubimi, është një tubim madhështor, është një tubim që Allahu xhallashanu i don, është një tubim, një vend ku Allahu subhanahu wa taala i zbret melaçet, i çon melaçet, e rrethekojnë këtë tubim, këtë vend, këtë mexhlis, melaçet dhe bëjnë dua, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, dhe Allahu xhallashanu e lëshon rahmetin e tij. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam në ditë për ditëve del në xhami, edhe i shef sahabët sikur se qeni mbledhë dhe ju në tash në këtë moment, i shef sahabët janë mbledhë në xhami. Edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam i pyet, thot pse keni ardhur? Tash unë me ju pyetje pse keni ardhur? Ju si cili më thon, kemi ardhur për me ndëgju fjalën e Allahut, fjalën e pejgamberit alayhi salam. Mi ndëgju disa këshilla. Edhe sahabët i thënë çat fjalë. Thot ja Rasulullah, ne jam mbledh me bë dhikr Zotin, me lexu Kur'an, me ngudën një fjalë kur të vish ti. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam me din pse kanë ardhur, po vetëm don që një çfarë dëshmie para Zotit. Thot, a vetëm për këtë qëllim keni ardhur? Thot, ja Rasulullah, vetëm për këtë qëllim, s'kena ardhur në qëllim tjetër, në biznes apo diçka. Jo, kemi ardhur ne me ngu fjalën e Zotit, me bë dhikr, me bë tasbih Allahun xhaleshan. Thot, atëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam thot, Allahu xhaleshanu krenohet. Allahu xhaleshanu krenohet me këtë mezhlis para melaçeve. Krenohet Allahu xhaleshanu. Ju thot melaçeve, shikoni robët e mi, janë mbledh për me përmend Allahun, janë mbledh për me përmend pejgamberin alayhi salam, për me marrë udhëzimin nga pejgamberi alayhi salatu wassalam. Atëherë Allahu xhaleshanu kur melaçet i pyet, thot, çka ishin mbledh ata njerëz? Pse ishin të bu? Jo që Allah nuk e din në pse kemi ardhur. Allah e din, po don Allah dëshmi tash nga melaçet. Thot, o Allah, ata ishin mbledh në atë vend për me fitu xhenetin, e lipshin xhenetin, e kërkojshin xhenetin, e lipshin që ti t'ja bësh nasib xhenetin. Atëherë Allahu xhaleshanu i pyet, pse ata e kanë pa xhenetin? Thot, jo Allah, ata nuk e kanë pa xhenetin. Atëherë Allahu i pyet prap, po ta kishin pa xhenetin, melaçet thonë, ta kishin pa xhenetin, kishin kërkuar më shumë nga ti që ti të vabash nasib xhenetin. Atëherë, po diçka tjetër ata çka kërkojnë me mbrojt. Thotë Allah, ata njerëz kërkojnë me mbrojt nga xhenemi. Atëherë Allah i pyet, pse ata e kanë pa xhenemin që ata lypin për Zotit që unë ti mbroj? Thotë Allah, melaçet thonë, Allah, ata nuk e kanë pa xhenemin. Po ta kishin pa xhenemin, ata më shumë do të kishin do të kishin kërku që ty ti largosh nga xhenemi. Atëherë Allahu xhaleshanu thot, banva nasib xhenetin dhe largojnë nga xhenemi. Andaj qëllimi jonë është këtë botë që ne ta fitojmë kënaqësinë, rahmetin e Allahut xhaleshanu dhe ta fitojmë mëshirën e Allahut xhaleshanu. Këto derse çka
janë në këtë vend, unë jam herë e parë që po vi, që janë çdo dille. Ju mundeni me i gjetë edhe në shtëpiat e juve duke pi çaj. Haxhia me pi çaj, apo me pi kafe, apo me net me familjen, mundi mi ndigju, bile edhe më të mirë o xhallar, edhe më të mirë ders. Por duke të shtëpia, edhe duke pi çaj, nuk e ki mëshirën e Zotit. Rahmetin e Allah, doan e melaçeve. Doan e melaçeve është vende ku ti vin dhe përmend Allahun xhallahu xhallahu. Mos fitosh që ju kur gjo boll derisa të përfundojmë, derisa dalmi nga ky mekteb, janë me neve prezent me laçet, të cilët të bëjnë dua për ty, për mu, për krejt. Kjo është ajo fitimi çka ju e fitojni këtë mezhlis, këtë vend. Nëse ju nuk fitojni, po them, nëse ju nuk fitojni asnjë mesele, asnjë ajet, asnjë hadith, boll që ti ki ardhur këtu duke ngu hoxhën e juve i cili vazhdon çdo dilleve, boll që ata ku të kallxojnë ju me vete keni. Kështu na thotë, kjo është fjalët e pejgamberit alayhis salam. Me vete janë me laçet të cilët bëjnë dua. E ti mundesh me ngu dersën edhe të shtëpia. Dikush mund me thonë be Hoxha Emin, se në vijë unë kam me ngue, incizoj e ti unë kam me ngu të shtëpia. Ti mundesh me ngu të shtëpia. Pa dyshim. Mundesh me ngu edhe dikant e një hoxh më i madh. Edhe që ka edhe master, edhe doktoraturë, edhe që është më i madh, edhe më orator, ku e di unë, mundesh me ngu, nuk tham që s'mundesh me ngu. Edhe ban me ngu të shtëpia, duke pi çaj, duke pi kafe. Por shpërblimin ju nuk mundi me e gjetë se kosa që e gjeni këtu. Po këtë çka mbajni mend çket. Shpërblimin nuk mundi me e gjetë. Me laçet nuk mundi me e gjetë. Çat moment ku ti pi çaj, se me laçet rrethekojnë atë vend ku përmendet Allah, atë vend ku çohet salavat pejgamberit alayhis salatu wasallam. Përmes mezgat më shumë unë këtë tubim deshta një hadith madhështor, një për haditheve të mëdha të pejgamberit alayhis salatu wasallam, ta shpjegojmë pika të shkurta, dhe pse pejgamberi alayhis salatu wasallam ka qenë shumë i shkurt, shumë i qartë, po kuptimet kanë qenë shumë të mëdha. Me pak fjalë, po e ka shpjeguar domethënë Islamin, domethënë komplet. E kështu që ne në këtë rast, në këtë tubim, këtë fjalim, këtë kohë të shkurtër sa e kemi, do ta shpjegojmë një hadith të pejgamberit alayhis salatu wasalam. Ky hadith i gjendet në librin e Tirmidhiut, domethënë një nga librat e hadithit. Është Buhariu, Muslimi, Abu Davudi, Ibn Majah, Ahmedi, edhe Tirmidhiu, domethënë është një nga librat e hadithit, 6 librat e hadithit më të mëdhej, e transmeton thotë që hadithi është i vërtetë. Këtë hadith e transmeton Abdullah ibn Abbasi, djali i miqës i pejgamberit alayhis salatu wasalam. Po Abdullah ibn Abbasi ka lind para hijretit 3 vjet. Edhe ka vdek vitin 61 të hijretit. Do të thonë ka jetuar 60 kusur vjet. E ky sahabi, do të thonë 3 vjet para se me bë hijret, ka lind, edhe këtë hadith e transmeton kur ka shkuar në Medinë. Kur ka shkuar në Medinë para se me vdek pejgamberi alayhis salam, do të thonë i ka pas shumë i vogël, pra atë edhe pejgamberi alayhis salatu wasalam i thot ja gulam, o ti djalosh, thuhet që i ka pas 10, 11, 12 vjet. E ky hadith edhe është pak një çfarë referencë apo një çfarë nasihatin veti që pejgamberi alayhis salam nuk i ka lënë edhe vlat edhe fëmijët pa i mësu, që ti si babë ke obligim për me eduku e vllatin tënd, për me eduku e fëmin tënd, edhe nëse është 10 vjet, 11 vjet, 12 vjet, edhe nëse është më pak apo më shumë. Ky hadith neve na jep signal se pejgamberi sa me kishte gajle, dert edhe për e vlat e sahabëve. Do thonë këtë, thot Abdullah ibn Abbasi, isha ulur, apo isha hipur me pejgamberin alayhis salam, me një deve, isha duke hec. Edhe jo rastisht pejgamberi alayhis salatu wasallam, që thuhet që Abdullah ibn Abbasi ka qenë një nga mufesirat që edhe apo që e ka njohur edhe fikun, edhe para pejgamberit alayhis salatu wasallam ka budua dhe ka thënë Allahumma faqihu fi din wa allimhu tawil. O Allah, mësoja fikun shariatin, me dallu të bardhën nga të zezën, apo prej 2 të bardhëve të në është me e bardhë,
Bënja të ta kuptoje fikun, u alimu tawili edhe bënja që ta mësoje tawili në dhënë tefsirit. E pejgamberi sa ka bërë dua, do thonë për këtë sahabi i cili ka qenë i vogël, po ka qenë kliker. Të ne thënë ka është kliker filoni. E ky sahabi thot isha kuntu khalfa nabi sallallahu alaihi wasallam yawman faqala li ya gulam, faqala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gulam. Thot isha hipur me pejgamberin alaihi wasallam në një deve, edhe isha mrapa, edhe më tha ja gulam, o ti djalosh. Inni uallimuka kelimat. Thot po du me ti mësu disa fjalë. Tash hapi vesht. Se këto fjalë nuk kanë qenë vetëm për Abdullah ibn Abbasin. Këto janë fjalë për çdo musliman deri ditën e Kiametit. Deri sa ekziston ky botë, është fjalë të pejgamberit alajhi wasallam. So është pejgamberi i fundit. Edhe këto janë këshillat e pejgamberit alajhi wasallam për çdo musliman deri ditën e Kiametit. Po në këtë rast i drejtohet Abdullah ibn Abbasit, edhe na drejtohet edhe neve. Ja gulam inni uallimuka kelimat. O ti djalosh, po du me ti mësu disa fjalë. Hapi vesht, ngo mirë cilët janë ato fjalë, çka po don pejgamberi alayhi salatu wasallam më na mësu neve. Tham janë fjalë të shkurta, po nëse him dhe zbërthejmë e tregojmë ndoshta duhet me orë me fol për ato fjalë të pejgamberit alayhi salatu wasallam. Këshilla e parë, do thonë e cila është edhe shoqatën e keni sovet, këshilla e parë thot ihfazillah. Ruja Allahun, o ti djalosh, o gulam, o djalosh, o Abdullah ibn Abbas. Ruja Allahun xhelleshano. Çka do të thonë? Me rujt Zotin, të në ruje, do më thonë me mbrojt. Jo, nuk është qëllimi me mbrojt Zotin. Zoti është Rabbul Alemini, Zoti i krejt botrave, i gjithësisë. Po, ruj kufit e Allahut, ke kujdes me ato urdhnat e Allahut xhelleshano dhe ndalesit e Zotit. Do thonë Allah, pejgamberi sa me ka këtë qëllim, ku thot ruja ihfazillah, ruja Allahun, do thonë ruj kufit e Zotit, halalin halal, haramin haram, farzët dush me i punu, sunetet, nga ato harame dush mu largu, urdhnat e Allahut me i qunë në vend. Nëse ti e runë Allahun, edhe Allahu ka me të rujt ty. Prat edhe Allahu xhelleshanu thot, u aufu bi ahdi, ufi bi ahdikum. O njerëz, zbaton një urdhën e juve, nëse ti e zbaton urdhën e Allahut, ufi bi ahdikum thot Allahu. Edhe unë kam e zbatu urdhën e Allahut, urdhën tem, Allahu thot. Nëse ju e zbatojni, e çoni vend premtimin çka ti e ke premtu. E çka kena premtu ne? Kena premtu që ne jemi musliman. Prej kur, prej që jemi lind, i kemi thonë vetes musliman. Mos na ka shti dikush me zor me kon musliman. Dikush me ara, me thika, me push, me thonë që banu musliman. Jo, e kemi pranu vet. Për atë edhe Allahu xhelleshanu në fillimin kur don me shpall kët Kur'an, mas mori ja shpall kujna kodrave, maleve. Ama ato nuk e kanë pranu. Thot fa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Thot e pranoi insani, njeriu, ne e kemi pranu. E sidomos do më thonë ne shqiptarët, ne me zorë se kemi pranu. E kemi pranu me qef, se kemi pasur se kjo është ma e drejta. Do thonë feja ma e drejt, feja ma e sakt, edhe feja e cila pranot ditën e Kiametit. Allahu nuk pranon çetër feja jashtë Islamit. Edhe ne kemi pranu këtë. E për këtë shkak ne kena premtime. I kemi premtu Zotit që ne jemi musliman. Jo vetëm musliman me gojë, po musliman me vepër. E për atë edhe Allahu xhelleshanu thot: "U aufu bi ahdi ufi bi ahdikum." Zbatoni premtimet e juve që Allahu me i zbatu premtimet e veta. Fadhkuruni adhkurukum. Çojini vend. Përmendni Allah që Allahu me të përmendë edhe ty. Nëse kështu është feja islame. Nëse ti afrohesh te Allahu xhelleshanu dhe Allahu ka mu afrohet te ti. Siç thot pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadith, nëse ti afrohesh një pllom, Allahu afrohet diplomën nga ty. Po ku është problemi? Ti duhesh me anis me ndryshu veten tënde. Jo Zoti. Allahu nuk ja nis me të ndryshu ty, nëse ti nuk ja fillon ti me ndryshu veten tënde. Nëse ti nuk lëviz ka Zoti, nëse ti nuk afrohesh nga Allah, edhe Allahu nuk afrohet nga ti. Pra thot Allah, fadhkuruni adhkurukum. Ju nëse e përmendni Allahun, edhe Allah ka me ju përmend juve. Nëse me një hadith është thot pejgamberi, nëse ju e përmendni Allahun në vetmi, edhe Allah do t'ju përmend në vetmi. Nëse ju e përmendni Allahun në publik, edhe Allah do t'ju përmend në publik. Ku? Para melaçeve, para krejt njerëzive.
Nëse ti afrosh një plom, Allah do të afrohet, si thot pejgamberi sa dy plom. Nëse ti afrosh një pash, Allah do të afrohet dy pasha. Nëse ti vjen te Allah duke hec, Allah vjen duke vrapu. Problemi është ne. Pra thot Allah me një ajet tjetër, nesullah fanasiyahum. Nëse ata thot Allah, ata e harrun Zotin edhe Allah i harroi ata. Pra edhe Allahu xhaleshanu ditën e Kiametit thot kina mirin gjallë njerëzit pasy. Kale Rabbena, lima hasherteni ama. O Allah, pse më kirin gjallë mu pasy? Kale kedhalike etet ka ajatuna fanasita, o kedhalike ljome tunsa. Thot Allahu Gjellëshanu, thot ti argumentet islamin, në thonë, e harrove Allahun në dunjo, edhe Allahu ka me të harrove ditën e Kiametit. Ti nuk shkove mas njerëzive, ku njerëzit shkëshin gjami. Ti nuk shkove mas ezonit, kur krejt njerëzit shkëshin me folë gjumon, e ti e harrove Zotin, ja ktheve shpinin Allahut, edhe Allahu Gjellëshanu ka me të harrove ditën e Kiametit, bile ka me të rëngjall pasy qarë. Kështu është Allahu Gjellëshanu. Problemi është ti, për atë edhe Abdullah ibn pejgamberi alayhis salatu wassalam, këshilla e parë çka i thot, ihfazillah, ruje Allahun xhallashan. Ke kujdes me Zotin, ruj kufit e Allahut, urdhnat e Allahut, edhe ndalesat e Allahut. Jo vetëm urdhnat, se në herë e keni po, vallahi po ne fali namaz, i fali sunetet, i baj ket, ama kur vjen punat e ndalesat, vallahi çati pak i thu vetes, vallahi se në thu vetë stop me i thonë, kada po du të në thonë, du të më largu harami, du të më largu alkoolit, e gjonave, si që li dim, do më thonë, ndalesat, qka mëkatët e mdhoja, qka Allahu Gjellëshon, neve në ka cek, në thonë, nëse nuk i dim komplet kejt, ama shumica, do më thonë, qka në ato baza i dim, qka është, si që li, do më thonë, me vetë, qka është kjo haram edhe halal, si që li e dim, e kur vjen punat e ndalesat, atë, jo, vallahi, unë se ne baj, jo, pra atë, qëllimi i hadithit, i fjallës së pejgamberit asem ruj kufit e Allahut, halalën dhe haramin. Halalën dush, urdhnat e Allahut, dush me vepru, ndalesit e Allahut dush me largu. Pra të Allahu Gjellëshan, ditën e Kiametit, njerëzve ku do t'i marrë dhe kam ishtin në gjennet. Ku do t'vin për me hin gjennet, Allahu Gjellëshan do të thotë, hadha ma tu adune li kulli awabin hafidh. Kjo është ajo që është premtu për ju. Për kanë, pra të cili, në thonë, premtimi Allahut për njerëzit, për në gjennet që kam i marë, thot, hadha ma tu adune li kulli awabin hafidh. Kjo që ne, Allah thot, ne që ju këna premtu juve, për kanë, pra të njëri i cili është pendu, ka bo taube, për mëkatët, ka bo, është pendu për mëkatët e mdhoje, të voglat, edhe hafidh i cili është rujt, i cili është kujdes, në thonë, i ka po dy cilësi, ka bo taube, vazhdimisht se s'ka njeri pa gramime. Mos të marrë amina dikune se dikush është evlia. Dikush është pa grabime në këtë botë, jo. Kullu beni Adem, thot pejgamberi alsem, çdo biri Ademit është gabimtar. Çdo biri, po ai më i mirë është ai cili pendohet. Kur ti e ban gabimin, kur e ban gjunahin, ti e jotja është me një herë me ju kthi Zotit, me thonë, o Allah, ti e falës e do faljen në falneve. O Allah, ma shtrej shejtoni. O Allah, ngacmoj shejtoni. O Allah, ma boni filoni. O Allah, ma falë, më kthem, më drejto, më udhëzo. Andaj, jo rastisht pejgamberi alayhis salatu wasallam 70 herë në ditë ka bo astaghfirullah, o Allah, mi fal gjunat, mi fal. Se astaghfirullah, Allah, mi fal mëkatet. 70 herë, bile edhe ka 100 herë ka bo dua. Pejgamberi Allahu Gjellëshan, a thu qaç ka bo gjuna, jo. Po cilësi e muslimonit është që vazhdimisht me thonë astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ti mas namazit, me njerë thu astaghfirullah. Ti shkekon haram, po në namaz. Ama, se nëse ki pas ndo një lishim, që e astaghfirullah, me thonë ti falë ato mëkate, të mbulon atë metën, që ka ti namaz të kanë shku në men që tërkun, e që ajo ti falë, dhe më thonë ti mbulon ato mëkatet, apo ato punë të këqia që ka i ki pas ti mrejna namazit. E jo tja është, pra Allahu Gjellëshan thotë, për në gjennet, kër kanë me hinje, njerëzit i kanë dy cilësi, a i cili ka konë të uab, ka konë i cili pendues, serë është pendues, gjatë ditës, sëse është një cilësi e muslimonit, edhe hafidh. Hafidh i cili është rujt, i cili është kujdes. Qka është kujdes?
është kujdes për abdesin e vet. Njeriu I cili është kujdes për abdesin e vet, do thonë këto njerëz do ta meritojnë çka? Xhenetin Allahu xhalleshan, si thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, la yuhafiz illa al-mu'min. Abdesin nuk e ruan, nuk kujdeset për abdesin vetëm se një musliman. Nëse ne ndalmi dhe shikojmë se tash për një punë për me konë e pranueshme te Allahu xhalleshan do të më pas dy kushte, me pas ikhlasin, sinceritet me bo vetëm për Allah, edhe me bo ashtu sikur se ka bo pejgamberi alayhi salatu wasalam. E tash puna e abdestit, njeriu I cili kujdeset për abdesin, a thu valla abdesi bëhet për sy e faqe. Kush për musliman dhe abdesin e bën për sy e faqe? Për kush? Mundet namazin me bë për sy e faqe. I shohmi deputet, I shohmi njerëzit që janë në partia e kujdione që dojnë vota prej muslimanëve, tash sidomos edhe në Kosovë, po edhe te ne zakonisht, kur vini shohim na për xhamia. Kush për nesh e din që ka abdes? Për këtë shkak thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, një nga ibadetet që bëhet vetëm për Allah është abdesti. Nuk bëhet për sy e faqe. Edhe Ramazani edhe abdesti bëhen vetëm për Zotin tan. Ti kur merr abdest nuk e shef për kush. Ti kur merr abdestin nuk shef vetëm kush, I madhi Allah, I madhi Zot. Se ti mundesh me anis me marrë abdest para njerëzve edhe me lënë dhe një gjymtyr trupit. Mos me la gojë, mos me la hundën, mos me la një krah, edhe me thonë që ka marrë abdest. Ama ti në realitet, do më thonë, nëse ti e bën për sy e faqe, ti nuk e merr abdestin. Po ti kur ta marrësh abdestin e bën vetëm për Zotin tan. Për atë edhe pejgamberi alayhi salatu wasallam thotë la yuhafiz illa al-mu'min. Nuk kujdeset për abdestin vetëm se një musliman I vërtet. Edhe për këtë çka ditën e Kiametit ku do të vinë me pite haudit e ajo lumi në xhennet, para xhenetit I cila është lumi para xhenetit, ku do të vinë edhe sahabë, thot pejgamberi thot kanë marrë nga ummeti jem me pije. E sahabët I thonë, çysh kemi I pa që është nga ummeti jot? Thot kam I pa nga abdesti. I të cilët kanë marrë abdest, abdesti ka më të bëu dritë ditën e Kiametit. Për këtë shkak, do thonë muslimani, ai cili është kujdes për abdestin e vet. Do thonë tash muslim, do thonë se për abdestin është tem veti, po ai cili kujdeset për abdestin e vet, është nga ata të cilët Allahu xhalleshan do ta marrë do ta shtin në xhenet. Ai cili është kujdes për namazin e vet. I cili është kujdes për namazin. Hafidh, do thonë, pra thot Allah, hadha ma tuadun li kulli awabin hafidh, ai cili është kujdes, edhe është pendu, është kujdes për abdesin, është kujdes për namazin. Për këtë çka thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, men hafadha alayha, ai cili kujdeset për namazin, kana lahu inda Allah ahdun an yudkhila al-janna. Allah ka marrë premtim, është zotu Allah që filon ai cili kujdeset për namazin me marrë dhe me shtin xhennet. Nëse ti kujdesesh për namazin, edhe Allah do të kujdeset për ty me të marrë dhe me shtin xhennet ditën e Kiametit, sepse është një nga ibadeteve e cila është madhështore namazi, e cila është pyetja e parë që Allah ka më na pyet ditën e Kiametit. Pyetja e parë e cila Allahu ka më na pyet ditën e Kiametit është sala, namazi. Çish ki kalu, ai ki fal, ai ki bë komplet. Nëse thot pejgamberi, nëse është ka qenë I rregull, pyetjet e tjera do të vinë malet edhe malet. Edhe pse e dini pse? Sepse namazi ju mbron nga të këqijat. Namazi të mbron nga, do të thonë, zinaja, punëve të këqija, do të thonë që Allahu xhaleshani ka cek, namazit mbron. Po nëse e bën për Allah, ama nëse e bën për sy e faqe, ndoshta I shohim sot dikan fal namaz edhe vjedh, dikan fal namaz edhe bën këtë, dikush fal namaz edhe bën, do të thonë, çit belaja, çit punë të këqija, atë është problemi I namazit, që nuk e ka si duhet. Ama njëri I cili e fal namazin, thot pejgamberi sa namaz, thot Allahu xhaleshanu në një ajet, që ai cili e fal namazin, namazi ka më mbrojt nga punë të këqija. Pra atë edhe pejgamberi sa këtë hadithin që e lexova, ai cili kujdeset për namazin e vet, Allahu do të kujdeset për të që ka më marrë dhe ka më shti, do të thonë ka zotu që këtë filonë ka më marrë dhe ka më shti në xhennet. Treta, njeriu I cili kujdeset për çka? Kujdeset nga gjymtyrët e trupit. Do të thonë kujdeset për mëkatet e tij. Kujdeset që mos bën mëkate.
Ai cili kush kujdes, do thonë nga për trupin e vet, që mos me bë mëkate, Allahu këtë njeri do ta marrë, do të ta shtije në xhenet ditën e Kiametit. Kujdeset, do thonë, për gjymtyrët e trupit, kujdeset fillimisht kujdeset për zemrën, e cila është motori i trupit. Do thonë se çdo pjesë e trupit mundet më u prish, por sidomos nëse prishet motori i trupit, e cila është zemra, atë vaj halli për ty. Edhe e keni pas smujët e zemrës janë të shumta. Për këtë shkak muslimani duhet të ruhet nga smujët e zemrës, të cilët ndoshta xhallat i kanë kallëzuar smujët e zemrës janë shumta, po muslimani i cili kujdeset nga, sidomos në thon për zemrën, e cila është thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, është një mish në trupin e njeriu. Nëse është e mirë, këtë trupi është i mirë. Nëse është i smund, këtë trupi është i smund, thot cila e kanë thonë cila është, ka thonë zemra. Kur e ki zemrën e mirë, e shëndosh, këtë trupi e shëndosh. Ama e ki zemrën e prisht, zemrën e smund, ta di se këtë trupi jotë është i smund. Për këtë çka duhet të kujdesni për zemrat, sidomos zemra cila mundet dyshime, mundet epshi me ngacmu, me marrë, domethënë, me marrë dizgina, domethënë epshi apo ngacmimet, dyshimet, duhet të kujdesesh domethënë ti për trupin, mi largu ata smujët e zemrës të cilët domethënë janë të shumta, tash nuk është koha në këtë takim ju kallëzu, po besoj që xhallar të cilët kanë qenë për ata që do të vinë, do t'i shpjegojnë domethënë smujët e zemrës. Ai cili është kujdes për gjuhën e vet. Domethënë, njeriu i cili është kujdes për gjuhën e vet, çysh kujdeset për gjuhën, nuk fol fjalë çka ti vjen ndërmend. Hajde kanë një fjalë si ajo lopa baglën që e shlon edhe ta folën një fjalë. Jo, se duhet me pas kujdes se çdo fjalë çka e folmin ne te Allahu xhelleshanu, Allahu ka më na pyet. Pra thot Allahu subhanahu wa taala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Çdo fjalë çka e hedh një musliman, Allahu do ta marrë në pyetje ditën e Kiametit. Se do të Abdullah ibn Mesudi, edhe fjalë që janë thjeshta, hangra, piva, shkova, erdha, edhe ato fjalë Allahu neve ka më na pyet. Për këtë çka thot pejgamberi alayhi salatu wasallam i thot Muadh ibn Jabelit, o Muadh, në thënë ruje gjuhën e cila shumë për njerëzive kanë me hinë xhehenem për shkak gjuhës. Se që ke dhe agjia pazit, i shef sot në për tubime vetëm gibetet duke bo. Filoni ashtu, filoni kështu, filoni ashtu, në thënë, s'ka fjallë të hajrit. Pëse gjuhë është problem. Për atë pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadith thot, kush mi garanton mu di punë, unë do t'ja garanton xhenetin. Gjuhën edhe ajo e cila është ndërmjet dy kampe. Organin. Kush i garanton dy sende, ndonjë, ja e besën pejgamberit alayhis salam. Allah pejgamberi sa do ta marrë përsipër. Ditën e Kiametit më ja garantua atina xhenetin. Për hetse tash garantoje në këtë kohën e sotit. Është e vështirë, ama shpërblimi është i madh. Pra edhe Allahu subhanahu wa taala thot inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu masula, sepse edhe gjuha, edhe syni, edhe veshji, edhe do të thonë këtë këto gjymtyrë të trupit ditën e Kiametit kanë më përgjigj se goja më do të mshelet. Ama gjuha, do të thonë veshji, syni, këtë këto kanë më dhënë xhevap, kanë më përgjigj para Allahut subhanahu wa taala. Ai cili është kujdes për barkun e tij, Allahu do ta marrë, do të ta shtijë në xhennet. Ai cili është kujdesu për barkun tënd, çka shiko se çka fut në te, sepse është nëse ti fut haram, ta di se është një prej sebepeve, prej ndalesave çka të ndalon me të pranu duaja. Njeriu i cili e ushqen veten me haram, është një prej pengesave çka nuk pranon duaja të Allahu xhelleshanu. Për atë dhe Allahu pejgamberi alayhi salatu wasalam i thot sahabëve, ja o ju njerëz, o ju shokëmi, o ju musliman, Allahu ju ka urdhëruar juve sikur se ju ka urdhëruar pejgambert. Çka ju ka urdhëruar pejgambert? Ja ju rasul kulu min tayyibati wa amalu salihah. O ju pejgambert, Allahu xhallahu ju urdhën pejgamberve, o ju pejgamber hanin nga gjona halal dhe punoni punë të mira. Edhe pas të pejgamberi asa me bjen një shembull, sikur se thot ai njeriu i cili vjen te Allahu xhallahu me tesha shumë lom për lime, i raskapit, thot e ka veshën haram, mjetin haram, në thonë hajën haram, thot këti njeriu si do t'i pranoj duaja. Për këtë çka keni kujdes, sidomos në thonë ata të cilët janë domaqinë, ata të cilët punojnë, më mira është pak e halal se sa shumë haram.
sepse nesër pastaj nëse del e vladi haram, duhesh me kryt krijen tënde, duhesh me akuzu veten tënde, sepse ti e kon sebeb çka e vladi nesër nuk të ngon, nesër u ka bo, domethënë i ka marr udhëheqësia, pse se ti nuk e ke eduku, nuk e ke ushqe me halal me dorën tënde çka Allahu xhaleshan të ka urdhëruar. E tash vjen xhevapi i Zotit. Domethënë pejgamberi sa më thotë ihfazillah, ruju këto gjona, çka i cekam deri tash. Nëse do, edhe pse Allahu nuk e ka përsi për obligim me të kallëzu ty që ka me të mbrojt. Ama pejgamberi asën po do neve me na kallëzue. Mos me na lënë në varët, me thonë, po unë çka unë nëse e ruj Allahun, nëse unë e fali namazin, marr abdes, largona nga harame, çka? Atëherë Allahu thot pejgamberi alayhi salatu wasallam thot yahfazka, ihfazillah yahfazka. Ruaj Allahun që Allahu të ruan ty. Nëse ti e ruan Allahun xhaleshan, edhe Allahu xhaleshan ka me tru ty, o musliman, o ti njeri. Nëse ti kujdesesh nga urdhnat e Allahut dhe nga ndalesat e Allahut, edhe kemi pa që Allahu ka me tru ty, familjen edhe pasuninë tënde. Qysh ka me tru ty? Ka me qu me laçe, që thot Allahu subhanahu wa taala lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazuna min amri Allah. Allahu xhaleshanu ka për njëri i cili don ta ruje, ka përcjellës me laçe. Para mas anash monash e ruajnë me laçet deri çka me lejen e Allahu xhaleshanu. Për këtë çka trun ty. Kush e rujt Ibrahimin alayhis salam kur e gjytën popullit i tij në zjarr? Kush ka ai cili e shpëtoi Ibrahimin alayhis salam nga zjarri? Allahu xhaleshanu. Kush e shpëtoi Musën alayhis salam kur e pa detin parasive, u shtrin në shpinë. Kush? I madhi Zot. Kush e shpëtoi ata 3 veta të cilët ishin në shpellë, të cilët erdhë ai shkambja dhe i zon, i shpëtoi Zoti i madh nga punët të cilët i bonin. Kush e shpëtoi Jusufin alayhis salam prej bunarit, e shpëtoi Allahu xhaleshani çoj sebepet edhe e shpëtoi. Për këtë shkak ai cili e ruan Allahun, Allahu ka me ruajt në momentet më të vështira. Për ato pejgamberi alayhi salatu wasalam, ta'rifullah fi raha, thot njihe Allahun në komoditet. Adhuroj Allahun në komoditet kur je më i lirë, me shnet, vakt, kohë, send, që Allahu ka me truj ty kur ti je në zarë, në kohën më të vështirë, që s'ka kush tjetër me të ndihmu përpas Allahu xhaleshanu. Për këtë shkak, ruaj Allahun kur je komoditet, njihe Zotin. Fale namazin kur ti ke kohë, kur ti ke pasuni, e kur të bish në zorë atëra i lutesh Allahut. O Allah, tash jam në situatë më të vështira, jam në një vend kështu, e lut Allahun, e pastaj Allahu xhaleshana turn ty. Pastaj nëse njeriu e ruan Allahun, Allahu ka më rujt edhe familjen e vet. Do të thënë Allahu turn edhe ta ruan edhe familjen, ta ruan edhe evladin. Para të thotë Allahu subhanahu wa taala. Ju nëse e keni lexuar në surën Kehf për ata 2 veta të cilët kanë qenë jetima, për atë pasunin që ka ardhur, domethënë Musa me Hidrin që e kanë rrëzuar atë murin edhe ata kur janë rritë edhe kanë marrë atë pasunin. Çish i rujti Allahu xhaleshanu, çish varujti pasunin atyre. Thot Allahu subhanahu wa taala wa kana abuhuma saliha. Allahu i rujti ata 2 jetima, varujti edhe pasunin, po çfarë sebepi? Pse ishin të heshëm? Pse kishin pozit? Pse ishin çka? Thot kana abuhuma. Baba i tyre ishte musliman i mirë. Nëse ne dojmë që Allahu me na rujtë evlatët tonë, pasuninë tonë, duhet ne me konë musliman si duhet. Që Allahu pastaj t'i ruan edhe evlatët tonë, edhe pasuninë tonë. Që mos kena problem nëse ku talojmë evladin jetim apo pasuninë, se ku do të shkoje, se po ti banu musliman i sinqert, musliman i mirë, që Allahu me trujt, sikur se i rujti këto 2 jetima, s'pat kush. Ama tha Allah, wa kana abuhuma salih. Baba i tyre ishte salih. Salih do të thonë burr i mirë.
musliman i mirë, musliman i fortë, për këtë çka ka Allahu i rujti, edhe pastaj edhe pas kur u rritën ata, e morën pasuninë edhe vazhdon jetën edhe e kështu me radhë. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wassalam Abdullah ibn Abbas i thot: "Wa idha sa'alta fas'alillah." Nëse ti don me lut, don me kërku diçka tash, kërko vetëm prej Zotit, fas'alillah. Lutë vetëm Allahun xhalla shano. Mos e lut dikant tjetër, i cili ka mundësi me t'i mshël dyrt, i cili ka mundësi me të nënçmu, i cili ka mundësi me thon, a mu më gjete? A vetëm unë jam këtu pasonik? A vetëm unë kam parë? A vetëm të unë drejtohesh? Allahu xhaleshanu gëzohet. Allahu krenohet. Allahu t'i vjen i mirë ku ti e lut Allahun xhaleshanu. E Allahu, njeriu i cili çon duhet Allahu nuk ja kthen zero. Por mos shpejto kur të bësh dua. Mos thuj: "O Allah, po të lutna me njëherë me ma pranu duan, në kindi." E lut Allahun drejt, me njëherë me ma pranu duan në kindi. Jo. Thot pejgamberi sa: "La tasta'jiluna bid-du'a." Mos shpejtoni në dua. Mos e kushzoni Zotin, sepse Allah e din kur ty ka me dhon. E keni po që një shembull po vajam. Njeriu kur shkon te mjeku, është i smut. Shkon te mjeku edhe tash në ato gajlet, cikletet e veta, shkon dhe i thot: "O mjek, o doktor, unë kam temperaturë, kam atë, kam këtë, unë e du këtë hap, e këtë bardh, e këtë, e du infuzi." Ja nis mi lip këtë bardhën që ka ekziston. Mjeku që ka thot? E merë, ti fol, e merë e shkruan, thot, shko thot vetëm që këtë hap pije. Vetëm ti kërkon shumë, apo ti kërkon se ti në thonë mendja jote ti lip, kërkon, se ti ki dëshirë, ama Allah e din që ka është me e mira për ty. Allah ta jep atë që ka dën aj, jo që ka kërkon ti. Për këtë shkak e jona është me bo doa. Se do të nga mesëm, a i cili ban doa, ose Allahu do t'ja pranon doan, ose Allahu do t'ja largon një të keqe ma e madhe se sa e që ka li për mja plotësu doan. Ma e madhe. Shembo, nëse ti e kje e vladën e smut, caktimi Zotit është me ta marrë që atë e vladë. Mas një mujve apo mas një vitit. Ti kurban doa dhe thotu: "Allah, shnosh me e vladin tem." A i lutësh Zotit me e shnosh e vladin. Edhe që ajo duaja jote e ka pengu e kaderin Allahu xhaleshanu. E tash, Allahu nuk ta ka shnosh, ama çka është me e keqa? A me kon e vladi jot i smut edhe me vazhdu, apo me ta marrë Zoti? Te ne, realisht, ma mirë ta shoh e vladin se me marrë Zoti. Bile të kënash në duke e po. E për këtë shkak, thot pejgamberi sa, ose ta largon Allahu një të keqe. Cila është e keqe? E ka pas Allahu ka dëm me ta marrë vladin mas një mujve. Ama duaja jote ti kur e ki lutë Allahun që me e shnosh, duaja e ka penguat kaderin edhe ta kalon në atë smuje sa vite sa e ka caktu i madhi Allah. Ose ka me ta kompenzu ditën e kiametit. Ka mundësi me ta pranu në dunjo, me ta kompenzu ditën e kiametit, edhe e kjo është me mire, pa dyshim, e qka kompenzon Allahu? Kompenzon me qka? Me 1 euro, 2 euro. Ku Allah ta kompenzon ty, ta vanon ti, ta di se ka diçka me madhe. Se keni po, kur thu ti, vallaj, më ka dhonë një hedije, baba ku t'jep hedije, t'jep 100 denara, apo 500 denara. Po më ka dhonë shefi, vallaj, shefi hedije ku t'jep pak një 50 euro, apo 100 euro, se ki rogën 400-500. Po me thonë, vallaj, më ka dhonë hedije mbreti, vaj mbreti nuk t'jep ti me 50 euro, 100 euro, t'jep ndoshta 100.000, 200.000. E kur thot, më ka dhonë Zoti jem, kur t'jep Zoti, atëre Zoti çka t'jep ty? Me euro, me dinar, me sënd, jo, Zoti t'jep me xhenet. Zoti t'jep me xhenet. Ti, në herë Allahu t'avanon duan tonde, ama dhe njerë nuk ta pranon, çka, se nëse ta pranon Allahu duan tonde, me njerë atë ti e le duan, po Allahu e vanon që ti ta
ta poshtërsosh veten apo ti për ulesh Allahu xhaleshanu që vite edhe Allahu ku t'jep atëherë më është në thonë ajo shpërblimi i Zotit është pa kufi. Një shembull, njeriu ku punon te baba apo te shefi, edhe baba nuk ja e pat rrogën, e din çka është më herë për te. Ja merr një 300 euro dhe investon. Investon ku? Investon me një biznes, thot me 300 apo shembull me 500 apo 1000 euro, e merr dhe investon. Edhe shkojnë vite, edhe mas 10 viteve vjen djali, vjen punëtori, thot, o shef, o bab, thot, qatë rrogën besë më dhohe para 10 viteve, e baba e din, apo shefi e din, çka është më mirë për ti, ka investu, çka ka investu? Investu në biznis. Edhe ai biznesi për 10 vite u ka dyfishu, ndoshta me 100%, me 500 euro, ndoshta u ka bo 5.000 apo edhe 50.000 euro. Edhe pastaj kur vjen punëtori edhe shefi apo baba, thot, që e rrogën tënde që ti unë e kam marrë dhe kam investuar, edhe tash u ka rrit biznesi jot edhe tash takon ty. Pa dyshim se që janë rroga që u ka dosh me marrë, ako në gëzim për ty. Ama tash kër e shef biznesi që u ka rrit, çka bën njeriu? Gëzohet, në thonë pa mas, pse se ju ka rrit biznesi. Kështu është njeriu me të Allahu xhaleshon. Në herë ti Allahu nuk të pranon duan tënde, por ta ruan që ku ti je manzor, e atë ku të vinë shpërblimet, ku të vere Allahu xhaleshon me pranimin e duas, atëherë Allahu xhaleshon t'je pa mas. Çka ti ke lip diçka, ama Allahu vjen me shumë fishohet duaja jote te Allahu subhanahu wa taala, edhe shpërblimi te Allahu xhaleshon është më i madh. Për atë Abdullah ibn Abbas i thotë pejgamberit të thënë, "Fa idha sa'alta fas'alillah." Kur ti lut Allahun, kur ti don me lut dikan, lutë vetëm i madhin Allah, i cili nuk të mshël dyrt asnjëherë. Edhe fas'alillah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. E ti ku do me të mbrojt dikan, se njeriu ndonjë ka probleme, ka smunet, çdo punë smunesh me Jezus vet. Duhesh dikan me thirr me të ndihmu. Edhe në këtë rast pejgamberi asam neve na jep një leksion, një mësim, thot, nëse ti don mbrojtjes, lip mbrojtje vetëm për Allahu xhaleshon. Sikurse ne shpesh herë namaz e lexojmë, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. O Allah, ty të adhurojmë dhe vetëm për teje ndihmë kërkojmë. E lexojmë. Po çka bën muslimanët e sotit sot? Namaz e lut Allahun, lut për Zotit me ndihmu. Ama problemi është imani, kur kanë ndonjë problem, s'kan fëmijë, shkojnë te filan vori, te filan teqe, te filanat. Evladin e smund, mulle te filan shej, mulle te filan teqe, mulle te filan vori, në thonë, me lidh ato peshkirat e kojdion sen, çka me lidh ndihma nga vovet. Allahu xhelal ne namazi lutemi Allahu dhe i thojmë Allah, ty të adhurojmë dhe vetëm për teje ndihmë kërkojmë. Kur ti ke problem diçka, don diçka me ndihmu, lutë vetëm Allahun edhe lip për Zotit me ndihmu. Edhe e fundit, këshilla pejgamberit alayhi salatu wassalam i thot Abdullah ibn Abbasit, wa alam an al umma, dije nëse krejt ummeti mlidhen insan dhe e gjinat me ta shkrujt një të mirë, me ta bo një të mirë, nëse Allahu nuk e ka shkrujt me ta bo një të mirë, nuk mundi me ta bo një të mirë. Krejt me ta bo një pun të mirë, një sevap, me të shti diçka me një të mirë me ta bo, nëse Allahu nuk e ka shkrujt, nuk mundën me të ndihmu. Ama më umledh, pastaj thot, nëse umledhet këtë umeti, insan dhe e gjinat, me ta bo një të keqe me ta bo. Nëse Allahu nuk e ka shkrujt, ta di se s'munën me ta bo një të keqe. Këtë bollale, rufjat el kalam wa gjufet e suhaf, sepse thot Allahu, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam këtë në fund hadithit, Allahu xhaleshanu kalemin e ka ngrit dhe fletonrat mu janë tha, mo caktimi Allahut u ka caktu, se Allahu xhaleshanu i ka bo caktimet, i ka caktuar caktimet e njerëzve, nëse zgaboj 50.000 vjet para se me kriju dunjon. 50.000 vjet para se me kriju dunjon, Allah i ka caktu. Për këtë shkak, në thonë caktimet Allahu xhaleshanu, para se me dalë ti dunjon, Allah i ka caktu punët e tuja.
të mirat dhe të këqijat. E jona është me lip të mirën, e jona është me u largu nga keqja. E jona është ne me lidh zemrën tonë me Allahun, me i punu që ato punë që Allahu neve na ka urdhnu, nëse dojmë që Allahu xhelleshanu me na mbrojt në dunjo edhe me na mbrojt ditën e kiametit. E lusim Allahun xhelleshanu që Allahu të na mbron neve. Ashtu sikur se mundohemi ne mu afru te Allahu, Allahu inshallah na mbron nga punët e këqija, nga punët e liga, nga vezveset e shejtanit, nga vezveset e njerëzve. E lutim Allahun xhelleshanu që gjunat e tona, ata të cilët i dim dhe ata të cilët nuk i dim, Allahu magfiret na ban, xhenet el firdaus nasib të na ban. Amin wa akhiru alhamdulillahi rabbil alamin.